Partia Demokratike akuzoi kryeministrin Edi Rama se ka urdhëruar terror policor ndaj protestuesve që kërkojnë largimin e kriminalëve nga pushteti. Rasti është protesta një ditë më parë në Kurbin, ku demokratët kërkuan largimin e kryebashkiakut Artur Bardhi. Sekretari përgjithshëm Arben Ristani tha se shefi i komisariatit të Kurbinit me urdhër politik sot ka nisur një aksion për arrestimin e protestuesve. Shefi i komisariatit Kurbinit Ermal Lila, duke zbatuar urdhrat politik, ka dërguar polic sot në shkollë gjatë mësimit për të marrë me forcë mësuesin Vladimir Koriku që ishte vjen protest. Ky presion që qeveria po ushtron sipas Ristanit është përpjekje për të mbyllur gojën e qytetarëve dhe demokratëve në mbrojtje të krimit. Jam sot këtu për t'i bërë të ditur këtij shefi komisariati dhe çdo kujt tjetër që shërben urdhrat politik të Edi Ramës, të mos guxojë të prekë një qytetar, të mos guxojë të prekë një demokrat, sepse do të përgjigjet deri më një paraligjit. Por në një reagim për Ora News, purime nga policia e shtetit bëjnë me dije se në rastin e protestës një ditë më parë në Kurbin, nuk ka të arrestuar apo të shoqëruar, por dokumentat janë referuar në prokurori për proteste paligjshme.